Vallahi bre, janë dalë, ka gja shumë janë dalë ty. Këtu jena met pak, me thonë krejt një 30, Kanë dalë, po a? gjysa kanë dalë. Unë e kum nisi tash para një 10 dite që shpi. Slovenia është veni më i miri në botë. Kur e kum pa me fëmijë që s'ka ku flene, s'ka edhe veç më ule më, e kum marrë, e kum qu që aty. E kum bo vlla edhe ato. Kum majt tej një muj dit. Vallaj, unë këtë jam kon atje, po si veni vetë s'ka kërkon. Shqiptarët bojnë mirë. Përshëndetje për krejt, jena në Katunin, Bregu i Zi, edhe takum këtë bocën e pom të punu ka pak, Ridvan Kelmeni. Ridvan Kelmendin. Përshëndetje, Faleminderit. bac Ridvan. Faleminderit. A je mirë? Po i nëm, Me shnet? Po i mirë. A ka met bekush në këtë katun? Vallahi shtelu, bre, kon janë s'pe shoh. dalë, janë dalë, ka gja shumë janë dalë type. Ku janë të shku? Janë të shkue në Prishtinë, në Lipjan ma shumë, Frizaj ma shumë, edhe në Fushë Kosovë, po, Po, a? po type. Këtu jena met pak, me thonë krejt një 30 shpi. Sa janë konë kejt? Po janë konë vallaj 60, Që gjysa pas kanë dalë, po a? gjysa kanë dalë. Ti? A do me nejta, me dola? Vallaj, unë jam konë Sloveni të kallzova, një 30 e qashtu vjetë, e tash jo marrë këtu, djemë po punojnë që ty e kanë marrë unë një shtëpi atje në altë, se jemja që këte atje në altë. Unë e kum nisi tash para një 10 dite që shtëpi, Edhe këtë shtëpi, a? Për Po. kanë këtë shtëpi? Mi do djemt, a? Ju, vallaj, se unë e vetë dy djem, tre djem i kam me pesë vajza. Po. Djali i dyti e ka që atje, i madhi e ka në Frizaj, unë që ty e kum maru tash me t'voglin. Ti me të voglin, Po, a? qështu si ti, valla, është. Sa Që ka? vjet i ka i vogli? I ka vallaj që ty 22, 23. Po, a Ti sa? sa i ki? Unë e 24. E, qashtu. Sa i Edhe. ke boti? Unë i kam 70 për 71. Sloveni ke punuar? Po, në Sloveni. A po na kallzon pak, me shka e marrë Sloveni? Vallaj, në Sloveni, unë jam konë se ti je i ri me tallë ka Prishtinës, kur o konë këtu Bahri Uruqi. Unë me ta aty jam marrë vesh, edhe një doje kum pas, tani shkova në Sloveni me ta, tani atje meta, në metall, në Ljubljanë, në Sladisha, Vish Marije. Edhe tani aty kum nejt një kohë gjatë, tani kum ru pak në për firma, e qështu. Në Sloveni në Ljubljana? Në Ljubljanë, bash në Ljubljanë. 30 vjet, a? Po, valla, po. Gati 30. Gati 30. Po, gati 30. A i shtirë Sloveni? Vallaj, unë kam qef, po të kallzoj drejt, më të kallzu drejt. Slovenia është veni më i miri në botë. Ma i miri në botë. Më i miri në botë është Slovenia. Pse po thu kështu? Pse janë gjinja në faqebarë, gjinja në zemrën e kanë të mirë, nuk ta dojnë të keqen. Slovenia ka qef, ho më zhumort, ho Hrvat, ho Macedon, ho çka t'jesh, mi ja dhonë drejtat demokraci që jena arë që tash të në demokraci këtu. Se na jena kon kapitalist, na jena kon me Serbia e me Rus. Këtu Rusi e ka pas këtë vend. Këtu çka ka dasht Rusi ka bu. Qishtu. Ai Enver Hoxha joni, edhe ajo ku me Rus. Allah i E tash bota këtë ju ka ly, Ukrajinës minimue për me ardhë në paqe, me ardhë edhe me marrë drejtën, më falë, me marrë drejtën me, Edhe sëm pe mera. së më pe merë. Qishtu. Tita, Qysh jetojsh në Sloveni ti? Me kon jetojsh me shok? Vallaj, unë e kum pas gruan atje. A me gruje I kon, a? kum pas fëmin atje, po, unë i kum pas fëmin. Mirë kemi jetu. Me gru me fëmijë atje Po. jeni kon, a? Medicina o kone e mirë, o konën ase nuk ka kqyrë çka jetë të kje. Edhe Slovenia jo që me shqiptar, po nuk ka kqyrë çka të ka. Veç punën me ja bo si punë edhe drejtësien e kanë Slovent. Për një herë në botë, për këtë botën, po them venin e parë e ka Slovenia. Se unë jam ku ka mos. I jam ko në Itali, i jam ko në Francë, i jam ko në... Këtë jam kon, ka mos. Turqi jam kon. Slovenia më e mira, po Po, thua. se në Shqipëni mo, nej, se në Shqipëni mo, mos. Kur i more grun e fëmin? Mas një 70 E vjetë. po të shtirë. Valloj pak po. Po më dhanë banesën të një shkum. Po. Veç edhe kum bë mirë shqiptarëve, Kur e kum pa me fëmi, kur e kum pa me fëmi që s'ka ku flen e s'ka, e veç mu ju lejmë, e kum marrë, e kum qu që aty. Po, a? Po, vallaj, e kum bo vlla edhe ato. S'ka të drejtë. I kum nimu, jo veç njënit e dytit e tretit, po gjithë se kujna i kum nimu e kum majt tej një muj dit. Dej një muj. Dej një muj dit e kum majt tej o hinë punë që shtu se ti i ri me një fëmi, e kum marrë, e kum pru, e kum bo si djalin tem. Pse vendose mu kthy? Ti ku kishe kon me grue me fëmijë atje? a? Vallaj, unë këtë jam konë atje, po si veni vetë s'ka kërkon. Kosova, të edhe venin tem se kur o për duhet me livdu. Shqiptarët janë të mirë për këtë botën. Radhë në një se shqiptarët janë të mirë gjithkon. Po thu, janë të mirë gjithkon. Po, shqiptarët po, edhe bujnë mirë shqiptarët. Shqiptarët bujnë mirë. Kosova e ka ma nanë e madhe me hi më të kalzu të ashtë ti pej Skënderbegu të dikte ti këtu e, me i zboletine me këtë me Ahmet Age, Aron Bllace, me hi Qaz Lugagjije, Shaban Proluzhe, këta që kanë hjek më zvet. Që kemi hjek na veç një zëtë e din, as po të livdu na, as e as, po me hjek kemi hjek bëllë, po pavarësia erdh. Shyqyr erdh. Erdh për juve, për ju, për ty erdh edhe për këtë. Po edhe për ty ka ardhë. Valloj, ka ardhë veç na puna jonë, na mytë atëherë. Ushtar i kanë mytë shumë, pejonës ka qanikit i mytën 78 me një këtione. Në ushtri këto, Ku je, armata. ku je konë ushtar ti? Ushtar jëm konën në Mëzirje, në Sloveni. Në Sloveni, a? Po, në Celje. Pi qaterit Po, pas ka pëlqy Mozirje. Slovenia ty, Se a? dikush e din Mozirja ku, e Celja, kush ka punu, e unë jëm kur që aty. Pi qaterit pas ka pëlqy Slovenia Po, ty, a? Po. A, Po. a e ki pas shtirë me kryu ushtrin? Vallaj, atëherë u duke më ru, mos me marrë një këtia se të mëtëshin. Po, a? Po, atëherë o ku pak keq. Po na gjithmonë i kena pas qështu keq, edhe përpara, edhe babgjyshi jam qështu ka hjek. E babgjyshat e shqiptarëve e keq qështu kanë hjek ti, bën pyetje edhe dikon që është edhe më i moqëm se unë, krejt kemi hjek. Kejt keni hjek. Gjithë kemi hjek, gjithë kemi hjek. Po, që tash, mos i e morëm që të pavarësi, në shto inshallah, Bo, bo nuk kena bëhet mirë, Ja, edhe mo. s'kem problem. Tash veç Po. veç Edhe qatë na shta punon, qatë kthehen, vym. edhe po them na shta kthehen që ta që janë dalë që shtu se valla hiç për mirë s'po më vjen. Në katun mu kthy po thua? Po, mu s'po më vjen mirë hiç që janë dalë. Me ju kap gjallnies, me ju kap dikush bujësies, me ju kap. A po mirësh me bujqësi ti? Jo, vallaj. Pse s'po Jo, jo. mirësh me bujqësi? Jo, tybe, jo. Jas. A? Unë e veç me do pula që i kam se jo. Po, a pula sa pula i ki? Katër cupa. Për veti apo Po, për shet veti. vo? Ja, veç për veti. Veç për veti. Jo, nuk shes se unë i kam pesë vajza. Ja va për qikave. A po të bojnë vo? Po, po, bojnë. Bojnë, që atëherë kur o konë mrazi, u nalën pak, po tash bojnë. Tash Bojnë. qelen Po, apet, po. a? Po, bojnë. Gjas, gja, ki? Ja, gjo s'kam. Jo, S'po ta do me gja, a? ja. S'ki faj, tash tu e maru shtëpinë, s'ki vajt Jo, një po herë më djemt e kanë lamperi punu, në gjesin e llok që shtu, Po. asi, në për objekte, në për, unë ma puna jam 70 vjet i bona. Tash s'kam. mojsh me shiuna i dit. Tash ti vesh me mu që shtu me dalë te në Brzovice, te që atje dikune, te në Rugove, te Mu atje se i shëtit kam ka pak. kusheret atje Rugove, Kelmend, që, që shtu, Faleminderit shumë. s'ka për të. Inshallah shimi për të mirë. Inshallah, faleminderit, faleminderit. E njifsha mirë për ty. Ja, dhe unë e njefsha mirë për ty e inshallah e qeni mirë me këtë pavarësi e i kini mend se vallohe, na kemi hjek më zvetë.